Kaos të zoguzi, studentët thirje qytetarve, bashkohuni me ne. Studentët vazhdojnë protestën në Tiranë pasi kryeministri Edi Rama nuk u ktheu asnjë përgjigje në lidhje me kërkesat e tyre. Një pjesë e studentëve janë shvendosur drejt rreth rrotullimit të Zogut të Zi, ndërsa pjesa tjetër vazhdon të qëndrojë përballë Ministrisë së Arsimit. Bllokimi i Zogut të Zi, një pikë nevralgjike e Tiranës, ka sjellë kaos me trafikun, ndërkohë ende nuk dihet kur do të përfundojë.